gjetimi duhet të marrin një hulumtim tjetër në kuptimin e asaj se ndoshta është zjarrvënie e qëllimshme, madje ka pas, nëse zgaboj, një deklaratë të deputetit i cili thotë se janë gjetur mjete të cilat dyshohet që mund të jenë përdorë edhe për të vendosur zjarrin qëllimisht kësaj vile. Mund të themi se është e nevojshme për të qartësuar nëse kemë të bëjmë diçka me cenimin e sigurisë publike në rast të konkret, rrezikimin e pasurisë së personave, në këtë rast deputetë Republikës Kosovës, dhe se hetimet duhet të trajtohen në kuptim të mirë pavarësisht personi në këtë rast është deputat, është funksionar apo çfarë do të jetë pozicioni i tij. Kosova duhet veproj si një shtet i cili respekton të drejtat e njerëzve në cilin do pozicion qofshin ato, dhe se duhet zbatuhet ligji konform veprës e cila u shkruaj. Po, zotë Elezit, lutem, më nevojitet me patjetër një panoramë paksa më e gjerë e situatës në Kosovë, një vit mbas sulmit të 24 shtatorit në bajnës deklaratave të presidentit Aleksandar Vučić. Çfarë konstaton? Është nën kontrol veriu i Kosovës, por jo vetëm, duke pasur parasysh se gjithmonë edhe më shumë po flitet për luftë hibride apo jo kibernetike në disa raste. Ku është Kosova përsa i përket kësaj pike? Pra, shërbimet sekrete janë në lartësinë e duhur në konstatimin tuaj? Në fakt, duhet të jemi të sinqertë, situata e sigurisë në Kosovë, në katër komunat me shumicë serbe në veriun e Mitrovicës është e breshtë dhe krejt kjo për shkak përpjekje të vazhdueshme të Serbisë dhe aliatëve të saj, siç është Rusia, për të destabilizuar situatën e sigurisë në Kosovë dhe ngadishtë në Ballkane. Gjithashtu duhet të marrim parasysh edhe faktin se vetë prezenca e shtuar, dislokimi i forcave të NATO-s në katër komunat me shumicë serbe në zonën e cila ishte burim i rrezikut në vitin e kaluar, pikërisht në për shkak të rastit në Banjska, e konstaton që situata e sigurisë në atë pjesë është e prish dhe se jemi realisht të ekspozuar pra një mundësie që eventualisht të kemi një situatë të rej sigurisë atje. Ne jemi të vedeshëm që shërbimet sekrete sërbëruse veprojnë në pjesë dhe se të njëti të kanë shfrytzuar qytetarët sërb të asoj zone për të rekrutuar të njëti të cilët të më vonë kishin kryer edhe veprën e terrorizmit. Ju e keni parë që në akuzën e Prokurisë Speciale të Kosovës, të gjithë të dyshuarit janë shtetas të Republikës Kosovës, me çka do të themi se kemi të bëjmë me veprime spionazhi, nga se shërbimet sekrete serbe dhe të tjera kanë arritur që të rekrutojnë qytetarë të moshës së rritur, e të cilët më pas të i përdorin për arsye të cilat i kemi parë terrorizmi, duke rrezikuar mënyrë drejt për drejt qytetarët e Republikës Kosovës dhe duke kryer veprime mund të themi veprime saksisht të terrorizmit. Në këtë rast mund të themi se aktualisht situata është e breshtë edhe për faktin që Serbia në vazhdimësi ka kryer veprime të cilat janë veprime komplet mbështetëse për grupet kriminale dhe terroriste në atë zonë, madje e kemi ndarë në të kaluar, janë dy baza të ndryshme në veri në pjesën në 20 km afër kufirit me Kosovën, në mbrenditë Serbisë, ku dyshohet se janë dikon 800 qytetarë të rritur sërbë, të cilët trajnohen ushtarakisht dhe të njëjtit presin, mund të themi, urdhër apo leje nga Beogradi zyrtar për të kaluar në Kosovë dhe për të kryer vepra të cilat cenojnë sigurinë publike të Kosovës. Prandaj mund të themi se siç thatë edhe ju, një panoramë e vërtetë asoj pjese është se Kosova është seriozisht ekspozuar pra një situatë të rëndë sigurisë dhe bashkëto dhe vetë gadishulli balkanek është dhe kjo është konfirmuar madje edhe me vetë viziten e shefit të CIA-s në Kosovë, i cili kishte vizituar Balkanin pikrish për shkak se dyshohet që Rusia dhe Serbia mund të përdorin veriun e Kosovës dhe Republikën Srpska si burime jo sigurie për të kanosur sigurinë e Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht për të minuar përpjekjet e SBA-s për në paqë, siguri dhe zhvillim në gradishtë në Balkanit. Zotë Elezi, pse deklaron Maqedonësi se mund kemi një sulm edhe më të madhë sa i Banjskës? Dhe këtu kam parasysh kur një vit, ja, vetëm një sekund, një vit mba sulmit në Banjskë, kur
forcat serbe, pra forcat paramilitare ishin të fuqizuara me Radojčić, një biznesmen i njohur, i fuqishëm. Tashmë janë marrë disa masa nga ana policisë, janë sekuestruar bizneset e tij, pasuria, ai është në arrati, pra në pamje të parë situatë